Ekosistemi natyror krahas Verion është shpallur nga Këshilli I Ministrave si peizazh I mbrojtur. Në bazë të vendimit të qeverisë, vendim ky miratuar pak ditë më parë, qarku të Durrësit është shtuar në një tjetër zonë mbrojtur natyrore. Ekosistemi natyror krahas Verion ka një sipërfaqe prej 1470 hektarësh, ku më shumë se 1100 hektar janë pyje dhe shkurre, 155 hektar janë tokë bujësore, rreth 130 hektar janë zonë e banuar urbane dhe pjesa tjetër është zonë e mbuluar nga ujë. Në bazë të këtij kuadri ligjor që rregullon zonat e mbrojtura në vendin tonë, përcaktimi si peizazh I mbrojtur nënkupton mbrojtjen e vlerave natyrore të zonës, mbrojtjen e diversitetit biologjik dhe përdorimin e asaj zone për shlodhje dhe argëtim. Njëkohësisht ligji e bën të detyrueshme fuqizimin ndër veprimit harmonik të natyrës me kulturën për mbrojtjen e cilësisë peizazhit, përdorimin tradicional të tokës, si dhe mbështetjen e atyre mënyrave të jetesës dhe aktiviteteve ekonomike që janë në harmoni me natyrën dhe ruajtjen e konstitucionit shpirtëror dhe kulturor të popullsisë lokale. Ruajtja dhe koordinimi I çdo veprimi të ekosistemit natyror krahas Verion, I cili përgjithsisht shtrihet në zonën kodrinore dhe malore të Krujës, tani do të kryhet nga administrata rajonale e zonave të mbrojtura në qarkun e Durrësit. Në këtë drejtim, territori I qarkut të Durrësit është I pasur dhe me zona dhe objekte të tjera të mbrojtura, siç është zona Qafshtamës, e cila ka statusin e parkut kombëtar, si dhe objekte të tjera si rrepet e Aramerasit, kroi nënës mbretëresh dhe pylli I pishave të zeza Qafshtam, Sari Salteku, Rrapi I Ballabanesit, plazhi I Shën Pjetrit, plazhi I Kallmit dhe Kepi I Rodonit, të cilat kanë statusin e monumenteve natyrore.